Pronari i policisë private Pelikani Security Group Vesel Demira i dhuroi policisë së shtetit dhjetarm gjysmë automatike PMZ prodhime të viteve 2018-2019, i cili gjatë ceremonisë tha: "Këto armë që po dhurojmë nuk janë të parat e nuk do të jenë as të fundit." Sipas informacionit, 10 armët që i udhuruan policisë së shtetit janë prodhuar nga fabrika Pietro Beretta në Itali, të cilat duan hetuar si kanë rënë në duart e Vesel Demirit të policisë private Pelikani, kur ky dhe kompania e tij nuk kanë licencas për tregti çiftesh e pushkësh sportive. Skandal është fakti që 10 armët gjysma automatike prodhime italiane të viteve 2018-2019 janë pranuar dhurat nga policia e shtetit dhe janë futur në shërbim pa i u bërë më parë ekspertiza kriminalistiko-balistike nëse kanë gjurmë përdorimi në krime apo jo.